kërkova fjalën për procedurë, kryetari i parlamentit më kërkoi që të flisja pas parafolsit dhe kështu veprua. U nisa drejt platformës për të thënë 3 minuta fjalë të mia për procedurë. Edi Rama urdhroi mercenar shefin e rojeve të gardës dhe bëri një prit gjë e cila s'ka ndodhë kur në historin e parlamentit. Pra, pasi kryetari e fjallën, një cub, një fundrin pa asnjë moralitet njërzor, pa asnjë parim, urdhron rojet dhe bajnë dalin për para që të mpengojnë të folurin. Kush e bëri këtë të bërisha? Qëfar është, urdhoni? Kush e bëri këtë? Edi Rama e bëri këtë, vetëm Edi Rama. Nuk e bëri Gamazuçi. Po ta kishë bërë Uçi, absolutisht e bëri Gamazuçi. Kur? Së mund të bëjë kryetari, kur? Kryetari t'jep fjallin, ose s'jep fjallin. Tani, qarë është kjo? Kjo ka një domethënie, se kjo opozit, në këtë parlament, me këtë parlament, e dhunur në këtë shkallë ekstreme, nuk ka bashkjetes dhe i lindë drejta me këtë që bëri sot Edi Rama dhe zgjedhjen dhe emrimin e tij si prokuror i përgjithshëm të marrë çdo vendim, të marrë çdo vendim për të përmbysur narkoregjimin e Edi Ramës. Unë e siguroj opozitën se kur në pushtet nuk vjen, në qofë se ajo, në qofë se nuk e sjellin ata gra dhe burra që kanë ardhur nga mbarë Shqipëria për të mbrojtur parlamentin e tyre, pushtetutën e tyre. Në parlament me bandit të cilët vënë prita deputetëve, mund të ketë vetëm një gjuhë: djegjen solemne të mandateve. Dhe kjo, sepse do thoni ju, s'ka ndodhë kur, po s'ka ndodhë kur që deputetit t'i organizohet prit në parlament. Kur?